Protesta dhe ngujimi studentëve në fakultete ka bërë që ministrin në detyrë Arben Ahmetaj të dalë në një deklaratë për të sqaruar procedurën mbi vendimin e qeverisë për përgjysmimin e tarifave. Gjithashtu Arben Ahmetaj tha se për studentët që kanë paguar tarifën e plot, do t'u kthehet gjysma e pagesës në llogarinë e tyre bankare. Studentët me notë mesatare nga 5 deri në 9 përfitojnë përjashtim 50% nga tarifa e shkollimit. Përfitojnë rreth 70.000 student, të cilëve ju bëhet mesatarisht tarifa 9.700 lek në vit. Për studentët që kanë paguar tarifën e plot vjetore të shkollimit, bordet e administrimit marrin vendim për rikrimin e shumës së paguar në llogari bankare. Për kërkesat e studentëve për reduktimin e tarifës për ciklin master, Ahmeta e dha këtë sqarim. Cimit të lartë është realizuar reduktimi në 50% i tarifës së studimit të ciklit master për student me notë mesatare 9 deri në 10. Përfitojnë 3.311 student. Teksa bursa deri më tani administroheshin nga këshillat bashkiak, Ahmeta e tha se kjo gjë nuk do të jetë më në dorën e tyre, por nuk harroi edhe një apel drejtuar bordeve të universiteteve. Këshillat bashkiak nuk kanë më punë me bursat e studentëve. Janë zyrtarisht jashtë kësaj procedure. Gjerastin t'ju kërkoj bordeve të universiteteve të kalojnë sa më parë të punojnë 24 orë për të kaluar të dhënat për studentët në mënyrë që të mos krijohen vonesa në plotësimin e kërkesës së studentëve dhe patjetër dhe në akordim të bursave.